Ernest, të përshëndes, shumë interesant ky aplikacion për të gjitha ata të cilët duan të udhëtojnë tashmë lirshëm në vendet e Bashkimit Evropian. Edhe një herë për të na sqaruar si do të funksionojë dhe çfarë qëllimi kryesor ka ky aplikacion. Po, Bruna, atëherë me që po hapen kufit e Bashkimit Evropian, të cilat që sot shumica e vendeve pra kanë nisur që të heqen kufizimet e ndryshme, por edhe para përgatitjes për hapjen e kufive të jashtëm, duke nisur me vendet e Ballkanit, nëse merret një vendim pozitiv nga vendet anëtare, nga data 1 korrik, Komisioni Evropian ka krijuar një platformë digjitale e cila gjendet në internet dhe titullohet në anglisht Reopen EU apo në Shqipëri Hapja e Bashkimit Evropian, ku gjenden të gjitha informacionet thelpsore për të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, për të gjitha masat që këto vende kanë, sepse dihet që vendet e ndryshme kanë masa specifike, për shembull disa prej vendeve nuk janë hapur akoma edhe vetë brenda BE-s, por pritet që të hapen deri në fund të këtij muaji, por edhe për aktivitetet e ndryshme, sa veta mund të mblidhen në një grumbullim të veçantë, cilat aktivitete janë hapur, kinemat apo kafet, pra të gjitha ata njerëz që duan të udhtojnë drejt Bashkimit Evropian, qoftë nga vendet e BE-s, por edhe nga jashtë duke nisur nga një korriku, është mirë që të drejtohen te kjo platformë, pasi të gjitha informacionet që vijnë në këtë platformë vijnë nga vetë vendet anëtare, janë ato që njoftojnë për masat e ndryshme dhe është mirë që udhëtarët të dinë për ku nisen dhe të mos përballen me surpriza të tipit një karantinë dyavore apo të mos rrezikojnë duke shkuar në vende që janë të rrezikuara akoma nga përhapja e virusit. Është një platformë që përmban informacion për të gjitha vendet anëtare të Schengenit dhe vendet e asociuara. Bruna? Mirë, ne të falenderoj për gjitha sqarimet lidhur me këtë aplikacion me titull Reopen EU dhe që paraqitet nga Komisioni Evropian dhe u vjen në ndihmë të gjithë turistëve të cilët duan të udhëtojnë në vendet anëtare të Bashkimit Evropian.